Fundi muajit gusht shoqërohet gjithmonë me rikthimin e emigrantëve në shtetet ku jetojnë e punojnë prej vitesh, po ashtu edhe të qindra turistëve të cilët kanë zgjedhur që gjatë kësaj periudhe të vizitojnë qytetin e Shkodrës, duke bërë që tashmë gjatë tyre ditëve të kemi një përmirësim të lëvizjes në qytet. Këto ditë të fundit të gushtit duket se shënojnë edhe fillimin e ditëve të rikthimit në normalitet të qytetit të Shkodrës. Shkodra dal nga dal, po rikthehet normaliteti që dekon lëvizjes në rrugët kryesore të qytetit. Rikthimi e emigrantëve në vendet ku jetojnë dhe punojnë ka ndikuar në lehtësimin e trafikut këto ditë. Në fakt, ardhja e emigrantëve dhe turistëve të shumë në qytetin e Shkodrës, përveç se krijon një paralizim të lëvizjes në akset kryesore, sjell të mira të shumta për qytetin, qofshin ato ekonomike, por edhe promovimi që është bërë qytetit nga dhjetra turistë, të cilët janë manitur nga bukuritë natyrore të Shkodrës. Trafiku I rënduar gjatë verës shpeshherë ka paralizuar lëvizjet në qytet për orë të ra, pavarësisht patrullave të policisë rrugore, numri I madh I mjeteve në lëvizje, po ashtu edhe mos respektimi I sinjalistikës rrugore në disa raste ka bërë që krijimi I radhëve të gjata të jetë I pashmangshëm.